sepse edhe atyre, njësoj si kur ndodh gjatë vulkaneve për shembull, të cilat krijojnë një shtres e cila reflekton më shumë reze diellore dhe bën që reze diellore të mrinë më pak në tokë dhe kjo mund të ndihmonte në uljen pak të temperaturës së planetit. Këto janë ato tymuesi që ka një proces i kontrolluar apo jo? Dhe në dijen time nuk është masivisht i vënë në aktivitet, sepse duhet parë realisht efekti që shkakton mbi tokë. Kjo përsa i përket ndotjes së atmosferës. Ju përmendet astrofizikën, satelitët nuk hidhen, janë shumë pak ato që hidhen për arsye studimore, për të studiuar universin në krahasim me satelitët që hidhen për efekte ekonomike toksore, të themi, siç është telekomunikacioni, parashikimi meteorologjik. Sigurisht që është një aktivitet i cili për të cilën njerëzit janë të interesuar dhe paguajnë, prandaj edhe sistemi i këtij monitorimi është mjaft i organizuar dhe ka arritur në një shkallë të lartë sofistikimi. Po kjo trendi, kjo gara, zonja Hafizi, që edhe shtetet duan të pajisen me satelite, apo qoftë edhe figura si Jeff Bezos, Elon Musk, që duke që po i kthejnë dhe si biznese, edhe duan dhe të kryojnë dhe këtë turizm hapsinor, sa mund të ndikoj planetin, pra ndotjen edhe kjo loj trendi? Kjo gjithmonë ka një logjikë ekonomike, sepse sa do i pasur të jesh për post në një rastik nësie personale, aktivitetet të tila i kryen në qose ka këtim, pra njerëzit janë të interesuar, agjensit janë të interesuar, shtetet janë të interesuar edhe paguajnë. Pra nuk ndodhë, sepse hedhja satelitit është e kushtushme dhe nuk ndodhë që ta hedhësh satelitin kotë për edhe pa pas një këtim brapsht. Kështu që kjo shkon me, do me thënë, duhet diskutuar jo interesi i ati që hedhë, por interesi njerëzve, i popullsisë gjithë njerëzimit për të eksploruar, për të komunikuar, për të jetuar më mirë. Të gjitha këto duhen vënë në balancë, në mënyrë që të, ashtu si kurse tha dhe inxhinieri, që të balancojmë interesat tona të komunikimit, interesat ekonomike me